Kultivimi i shalqirit përbën të ardhurat kryesore për fermerët e fshatit Kalm në Fier. Këtu, tokat janë pjellore dhe klima është e favorshme për të dhënë prodhim cilësor. Përgatitjet e para për mbjelljen e kësaj kulture kanë nisur edhe për lulëzimin. Sot do të na informoj lidhur me proceset e punës, vështirësit dhe sfidat që has një fermer. Fshati ka shumë pun, duhet të qëmë norën 5:30 mëngjes që t'i përbaloj. Mirë mëngjes, jam Lulëzim Buzi, jam fermer, kam 25 vjetë që punova në Greqi, ndërtim, vendosët kreshe në familje, se dhe larë familjes nuk rrjet. Të që kam 70 vjetë që merë me sharqirin, sot do të tregoj se si është dita ime. Plaka i kam. Kalmi e mbajtur për sharqirit, edhe imsa. Kalmi imsa janë mbajtur që në të kohë. Në këtë kohë është me përsasme për të mbjell. Ne nisim në datë 25, deri 5 prill duhet të kemi mbaruar sharqirit. Ne të lashtit, kërsa i voni mbjellut në datë 20, 25, deri 5 maj. I mbjellim në shpi, i fusim në sert, i vadisim, deri sa të vinë tokë, i mbajmë shpijë një muaj gjysëm, 25 ditë. Pas 25 ditë e bim nuk artë. Tani do fillojmë punë me vendosin e kubikve. Tu janë 26 dëlym, na 500 në verë, nga të 13.000 bim që do kjo pjesë tu. Dua dhe 2 ditë të mbjellu këto dhe që të mbuloj. Hapsira, është do 15 metro, 20 metro. Të ditë pomë, kurse i me shaftese vërë 90-1 metrë, hape lastartë. Mund të qoj 5-6 teja, kështu. E era dhe kemi problemë, se ngre plasmatin edhe. I ve këshu une që mos ashtu edhe. Ama i kam bletë tërë, leku matho, e shpenzimi matho. Tu nuk e di se fiton apo nuk fiton. Se do hedhësh, do shpenzosh, po nuk e di se do marrësh apo jo. Uf.
Me punëtor edhe duhet gati ja 16 veta, 20 veta nesë, që të mbaroj këte. Punëtor duke ka, po me të keqë, që i kemi gjetur. Vi norën 7-7 gjysëm edhe, vajti ora 3-3 e ca ikin edhe. Ha kalojmë te. Ha bani, po qa suati, po kam hallin e se nuk e di se sa dua për këtu nesër, edhe tjetërën e dua tjetë se më thanë të gredë dhe mbarojmë nesër. Tërë ditë këto punë kemi ne, se nuk është punë, unë s'kam pak, unë dua dy ditë maroj këta, pasaj do vetë atje, do vetë atje, do vetë atje, kam në 4 pjesë. Ule, miri, ule, ule një metro lërë. Tu jemi në fazën e parë që kemi vënë kubikun, kemi 4 ditë sot që kemi mbjell, duhem dhe 3 ditë ne që të hedhim rënjorin, që të shpërthej bima, plasmasi është për ngroje, që e mbam bimën ngrot. Aerosit, ja, e hapim, që të aerosit të shashkiri brenda. Ja, si që është që, ja, po të futësh dorën këtu, këtu është normale të shi. Po t'ishe kjo mbyllu, po t'ishe kjo mbyllu, do kishe temperaturë dhe përcëllohen gjethet. Ja, shikoj, shikoj bimën atje. Shikoj. Tu është normale. Tësi deri në ora 4 e lem këshune, ndarke e ullim, që të rrinë natë ngrotë. E hejt, e shikoj, për ditën e ngremne. Po që koja mirë, po që koja kësu e vrejtur, nuk e ngremë, nuk përnum të tokat, po të bje shira. Ja, e kemi shtruar në plasmasi, po të bje shira, se ka problemë, në t'je mbjellë. Këta nuk e, asë nuk beva ki që t'a prishë. Vedë, në qovë se frynë një ere fort, që t'a marri plasmasi, në dikë, në i qoj një vitin e cau, komplet. Këto 7 ditë, dhe 10 ditë, i hedhim pasaj ushqim që da në thoi agronomi. Hormone nuk përdori fare ne, vetëm e agronom, që të thoi e i do hedhim. Ate e bje shdo 10 ditë këtu të shikoj bime dhe që do. Që kur ka fillu e sharkirin, kam 10 vjetë, vetëm e agronom. Duhet toka mos këtë qeshë ashtë i më përpara. Ta kështë e milë të eo me pashartes, që do vinde kokra kaq, edhe sa të tërë me njerë, ja bekë që vap duhan, komplet. Ja për shemëll, këte këtu e ka me shartes une, ato tjere dhe ndë i ka pashartes. Ky sharqime të sharqime e si natë me ditë. Në atë kohë ishë edhe farët me milëzim sharqiri zdo vitë, nuk e divën të ashtë këto loj farët, ta milëz, edhe agronomë thonë, që të kësu, të alesh 15 vjetë, kam frikë se e je prapë. 15 vjetë pa mjëllë dhe e je prapë. To që divjaka nga ka dalë tokë me mirëne, ku e di unë. Ka vitet e që mbjëllë dhe dalë i para njësë dhe se janë tokët kulluara. Shërqiri brenda javës, po nuk e shite, mbaronë. Po që të beshë, në atë kohë, ka trektarë të mirë, ka trektarë, duhet sa ta ullin sa më shumë. I fitojnë vetë më shumë, ata. A njerë trektarë fitojnë më shumë nga i kje prëllo. Herë. Ja, kur të vetë atje, unë të di pyesë të marë telefon. Mirë, hajë.
tokat me qira i kemi. Tera tokat, shumitë, a unë vetë a i kam 3 hektarë, ato i kam mjelk për lopë, se duen edhe lopë të hanë. Tu kam 3 hektarën grur, 2 hektari kam elb. 4-2 milionë që i kam të kjo parcelë këtu. Kurse të tjera të kam jonë që ndëj, misër kam këto këtu që do i mbjellë të shi. Kam 3-2 misër atje, gati një 3 hektarë. Për shumite, për të shitur e kemi, se s'ke që do gjithë të grur. Në vjetë patëm 5 hektarë, 5 hektarë grur. Ja mrem dhe për mrem, hodha ple këtu unë, e mbylla për këtë muaj këtu, nesët i bej dhe helmin këti a unë, edhe i hedhe njëherë ple në fund muajt, edhe e mbyll me grurin. Ja, kjo është ajo barishtja keqe. E kap helmi këte dhe kjo ikën kësu post edhe thajet. Nuk duket me tjetë, si për shembull kjo këtu tjetë lartë, do ullet post, edhe ngel vetëm grurin. Ka filluar me të qurë kalirin të shi. Si shpet është që ka qurë ja. Shikon? Po filluar me të gjithë kalirin të tëri. Ja, këtu do mbjell misër. Misër për kokër. Kam gati 3 hektarë për të mbjellë, të shi, që duhet mbjellë vetëm misë. Misin e mbaj për lopët, ne nuk e kemi shumë problem. Ua bluim lopë. Ne duhet të mbjellë të shi që këtë bjeri shi që jetë gati misi për dalë. Shakiri ka punë më shumë më kjo. Do ditë, natë, a dhije. E lasme tërditën këtë punë kamë. Jemi akoma s'kemi mbaruar, kemi do tela me, duhem, kemi ta tjetrat jem atan që do bilbila, aty jam 5 hektar tëra. Ne kemi vend pombën e këtu që të badisim shakirin. Po nuk patëm muj neve, jemi të pezulluar. Po të mbushet kanali këtu, duam badisim 3 herë me këta ujë që kemi. Kemi pasur ujë gjithë një. Marim atë kryetarin e komunës, administratorin, i marim për telefon e duham për duham ujë, na i qojnë, na bjen ujë. Do filloj vaditjen, të shi do vadisim rreth një orë, edhe mbyllim këtë, hapim këtë linjën, se kemi me dy, me bashkusë atje mes. Po e ke blokua këtiti për ta hapa ndeja. Po e hapa është ndeja? Rije mesit, meste janë hapt. Po hapa, si bilbilat dhe. Po hapa është. Po këtë jetë hapt një kaj kjo, ande ma tanë hapt janë. Andeja.
Se rrjet vetëm të pandeja jo për shumë, se rrjet teja, një soja të fashe. Po shumë fajnë, ndë gjimë në thosë pjanë, a? E, i ka të kemë gjurët e që të batit e në këmë pjesë. Të shi për të shi, njëherë një avët, më vonë, njëherë tre ditë, njëherë dy ditë, kur afro përthej me kokrat, një natë e jo, një natë e po, me pika, me pika. Ja, shiko si ka vaditur, ja, shiko si eshte, e njom. Vaditë si për qefto. E, shiko jetë të tyjare, njëri ku e ka problemi. Këta me kubik da mullojmë nesëne. Kemi neve, për që do bëjmë atyre grave që janë lovërme. Sot, kaj, dalem. Nesë kur ta mullojmë, dalem ato ajrimet. Pas një tre ditës pas të uj prapë. Da fik pomu në darke, i kishpi. Edhe mendjet e sharkit. Aty rrisi se erdha. Haj. Qysteti? Edhe një, O, dhe cile më hape punë. Ajde, o dali gjë e bukur. Do të bje një unë të ja me sartesë, një pa sartesë, dhe unë do hasë të të pari. Pak, se nuk e ha do të tërdi edhe. Pak në ky, pak a ky, përse e thuj ku se si mirë, ky për ky.